Çdo pensionist që do të marrë pensionin e muajit shtator do të përfitojë edhe shtesën prej 6%. Qeveria zyrtarizoi vendimin nga i cili përfitojnë 678.000 pensionist në shkallë vendi. Bashk me indeksimin në fillim të vitit, shtesa e pensioneve arrin në 9.5%, një mas kjo që tenton të zbusë efektet e rritjes galopante të çmimeve. Ky vendim përfitojnë të gjithë kategoritë e pensionistëve, pra rreth 678.000 pensionist, të cilët nga pensionin që do të marrin në muajin tetor, pra ky vendim hyn në efekt që me pensionin në muajin shtator, do të kenë një rritje të pensioneve të tyre. Paralelisht këtë të mërkur, qeveria vendosi të rrisë me 2.000 lek pagën minimale, duke e çuar atë në 34.000 lek në muaj. Janë mbi 200.000 punonjës me pagë minimale, ndërsa kjo rritje është një kosto shtesë për bizneset. Me vendimin e sotëm, paga minimale do të hyjë në fuqi në nivelin 34.000 lek dhe ky është gjithashtu një vendim i cili prek një numër të madh të punësuarish. Janë mbi 200.000 të punësuar të cilët përfitojnë nga vendimi që sot u mor nga Këshilli i Ministrave. Tekse arritja e çmimeve po gryen buxhetet familjare, qeveria nuk heq dorë nga investimet jo prioritare në kohë krize, siç është instalacioni rreth 4 milion euro që do ndërtohet në oborrin e kryeministrisë. Për ministren e financave, çdo investim publik i shërben ekonomisë dhe punësimit. Është e rëndësishme që ne të gjendemi në suport të gjithë familjarëve shqiptar dhe gjithashtu ne të marrim masat me qëllim që rritja ekonomike të vazhdojë, që investimet vazhdojnë, pasi të gjithë investimet çojnë në rritje apo mbajtje të qëndrueshme të nivelit të punësimit në vend, që është gjithashtu një indikator i mirëqenies së familjeve shqiptare. Në mbledhjen e kësaj të mërkure, nuk pati një zyrtarizim të rritjes së pagave të administratës të parashikuar në masën 7%.